është disa bukur do jetë atje, oh, po. Organizimi do jetë shumë i bukur me siguri. Dhe Shabani do tjetë atje me siguri, si që është tani në Happy Day më në fund. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, a dhe gjonë, Shaban. Mirë më ngjesi nga qiteti Porto, këtu në Portugali. Në lëshodhe në të gjuhës se nuk e të gjemë Shabani? Vetë një orë më para se sa në Macedoni, tani është ora 8 e diçka është. Këtu, nuk me orën e vjetër, a? Po. Është koha bukur të shojmë me majic, me një t-shirt, me logon. Dhe duke shumë energjik. Për fakt të keqë, të uta, koha nuk konë shka që mirë, ja sot të shofë që ka filluar edhe të pikon një shi. Të veson një shi. Po mirë, bereqet është ajo. Bereqet, po, për nesër të shta do të cilë e fatë. Këto, po, të shpresojmë që gjithmonë, edhe kemi sjell fat, dhe shpresojmë që edhe kësaj radhe do të kemi fat. Do kemi, si keni kaluar, dje keni udhëtuar për në Portugali, çfarë po flitet, çfarë bëhet, sigurisht do të pyesim për rezultatin, o, që Shaban, se kësaj radhe do ta luaj etiketën e sportit se s'ka. Po, të uta dje, dhe me thonë në orët e pas ditës, nga aeroporti ndërkombëtar i Shkupit, udhëtuam për në Porto. Në aeroport ishte edhe kryeministri Kovacevski dhe zëvendës kryeministri Artan Grubi, të cilët uruan rrugë të mbarë ekipazhit të qendrisë për në Portugali, ndërsa kryeministri Kovacevski ka premtuar futbolistëve që në rast fitore do të kenë premio prej 500.000 eurove. Do të thonë është një premio shumë e mirë, andaj ndoshta kjo do t'i motivojë. Premtimi donjëherë edhe nuk është mirë për futbolistët, se sa më tepër do të mendojnë te premio se sa tek loja, por të shpresojmë se do të jetë më mirë. Po besoj që nëse fitojnë, do përfitojnë edhe më shumë, Shaban, se do t'i ngrihet çmimi gjithë futbollistëve. Po gjithsesi se për këto ndeshje për lojtarët janë ndeshje shumë mirë se ardhura, për shkak se çdo paraqitje e mirë e tyre, do të thonë, e rrit edhe çmimin në tregun e futbollit botror. Patjetër. Okay. Do të theksojmë edhe atë se përfaqësuesja e Maqedonisë ishte optimiste, unë e pata rast që jo zyrtarisht të kontaktoj me disa futbolistë të cilët shprehen mjaft optimist. Kontaktova me Erxhan Alioskin, me Enis Bardhin, me Valone Temin, me kapitenin e skuadrës Stefan Ristovskin, të cilët shprehen optimist. Dhe në fakt edhe njerë të cekim, se Maqedonia e ka arritur atë që duhet të arritë deri më tani, duan në finalen e balotazhit, kjo është një arritur mjaft e madhe për çdo kombëtare. Edhe seleksionuesi Milevski shpreh optimist dhe ai thotë se këta djelmosha meritojnë çdo gjë që kanë në shpirt, pasi i ki sukses vërtet, është i jashtëzakonshëm. Nëse më lejoni, do të theksoj edhe diçka se në delegacionin e Maqedonisë së Veriut, pra arritëm të takojmë, ka një numër shumë edhe krahas futbolistëve, gazetarëve, do të thonë drejtuesve të Federatës së Futbollit, ka edhe disa të ftuar special, siç është rasti me prokurorën Fatime Petaj, kryetarin e Nestrugës Ramiz Merko dhe të tjerë. Fatime Petaj është aq jashtëzakonisht optimiste, ashtu si që ishte edhe në ndeshjen e parë kundër Italisë, dhe më luti që të përcjelli prognozën e saj. Okay. Ndeshja do të përfundon me rezultat të barabartë, do të ketë vazhdime dhe me penalti do të fiton Maqedonia. Do të thënë, është mjaft optimiste. 0-1 po thot Fatimia? Urdhno? 0-1 po thot zonja Fatimia? Jo. Barazim dhe pastaj me shumë e rregull, në vazhdime, përsëri do të përfundon me rezultat të barabartë, ndërsa me penalti fati do të jetë në anën e Maqedonisë. Po tani për rezultat konkret nuk ka thënë ajo, se mua më duhet një rezultat konkret. Të njëjtën prognozë kishte edhe kryetari i Strugës, Ramiz Merko, i cili ai është këtu me delegacionin e Maqedonisë së Veriut, edhe i njëjti gjë, tha, do të fitojnë, por me penalti. Nuk ceki asnjë par rezultati. Do të thonë,
ndeshja e rregullt të përfundon me rezultat të barabartë. Shava, nuk duhet të dëgjojmë prognozën tënde pasi jemi këtu. Lojtarëve të cilët janë edhe figurat të cilët duhet më tepër të jepet rëndësi, Maqedonia periudhë kësaj radhe do të ketë e kompletuar, pasi do të jetë në kombinim për 11-in e parë edhe Elif Elmas, i cili në ndeshjen kundër Italisë për shkak të kartonëve të verdhë nuk pati të drejtë luaje. Në ekip tani më ka të drejtë edhe Kostadinov, por mbetet puna e seleksionuesit të vendosë për 11-in e parë që do të i kundërvihet ekipit të Portugalisë. Do të zemëshëm se seleksionuesi portugales Santos në ekip do të kthej dy lojtarët e njohur, Pepen dhe Cancelon, do më thonë që është një punë e madhe për ekipin portugues. Si që dihet se Portugali do të drejtohet nga ylli i futbolit të botëror, do më thonë nga Cristiano Ronaldo, i cili do më thonë është në gjendje që të vendosë çdo gjë vetë, pasi cilësit e ti i njohin ta në bota. Ndoshta do të ketë edhe ndonjë mungesë, por në treneri Santos thot se në ekip do të jenë Diego Costa, Patricio Fonte, ndërsa sulmin do të drejtojnë dy yjet e futbolit Ronaldo dhe Jota. Do më thonë, këto bëhet fjalë për një skuadrë e cila në radhët e veta ka një Cristiano Ronaldo dhe këtu përfundon çdo gjë, pasi cilësitë e tija i njohin tan gota. Shaban, po? A mendon se do emocionohen futbollistët tan kur ta shohin një idhul që e kanë pas që nga fëmijëria si Ronaldo? Mendon se do t'i ndikojë emocionalisht? Sesin se po, por ka edhe futbollistë të cilët kanë pasur rastin që të luajnë kundër Ronaldos në me ekipet e tyre, si që është rasti Elif Elmazi, si që është rasti i Bardhit, si që është rasti... Kanë luajtur më herët. Po, ata kanë luajtur me ekipet e tyre, kanë luajtur dhe kanë pasur raste që të shohin edhe cilësitë e tyre. Por, kjo është një ndeshje ndryshe. Unë mendoj që do të emocionohen... Kjo është një ndeshje ndryshe nga të tjera, pasi është finali e balotajit. Dhe këtu më nuk ka përmërsim të gabimit. Cile skuadrë të të pëson të isfat, do të thot të shpresave për të marë pjesë në kampionatin botëror, që do të mbahet në muaj nëntor dhe djetor në Katar, të shpresojmë që të jemi pjesëmarës edhe ne, do me thonë edhe klan Maqedoni të jetë pjesëmarës atje, dhe do të jetë një gjohën shumë e bukur. Po mirë, si nuk nga tregove për prognozën tënde, ne ato e presim. Pa, une si gjithmonë jam optimist. Ju e dini se post testeve për koronan virusin COVID-19 që gjithmonë dalë negativ, ndërsa në anën tjetër gjithmonë jam pozitiv dhe shpresoj se edhe kësaj radhe Maqedonia do të ketë sukses, ndoshta pas vazhdimeve rezultati si pas meje, do me thonë prognozës timi dhe tjetë 1-2. Të shpresojmë për një me dy. Maqedonia 2, Portugalia 1. Kështu prognoza botërore, me thënë, si pritet të jetë rezultati, si pas atyre parametrave që sigurisht dhe për Italinë është pritur një gjë tjetër, si dihet asnjëherë, po çfarë thot prognoza botërore? Po, është një situatë e njëjtë, do me thënë, të gjithë e dinë shumë mirë, se Portugalia është e favorite absolute, do të luan para 50.000 tifozve në stadionin Dragao këtu në Porto, dhe ajo është një përkrahje e jashtëzakonshme. Por, edhe njëherë të këmë, futbolit asë njëherë nuk i dihet. Futbolit, prandaj, është edhe sporti më i përhapur në botë. Prandaj, është edhe ambasadori mati i qdo vendi. Por, edhe njëherë të këmë, nuk i dihet. Italia ishte sigurt se kundër Maqedonisë do të shënon 3-4 gola, por në fund doli krye ullet. Po. Të gjithë tifozët e pranishëm, pa asë një fjalë të thonë u larguan nga stadiumi, të shpresojmë se edhe këtu do të ndodhë në Dragao, këtu në Porto. Këtu për fakt do të ketë shumë më tepër tifozë se sa në Italië,
se stadiumi ka një kapacitet mbi 50.000 ulseve. Si është puna me masat për pandemin? Urdhroni? Masat për pandemin, po thom, ka disa regula që duhet zbatë? Masat kundër koronavirusit, COVID-19, janë të jashtëzakonshme, do me thonë, në hyrje të kufinit, në aeroportin e këtu në portet, të gjithë u detiruam që të marim nga një letër, do me thonë që kemi PCR test dhe nuk kemi të infektuar me COVID-19. Dhe duhet të mbani tërkos atë? Masat respekt. Po, po. Edhe, do me thonë, edhe në hotelin, që është një hotel fantastik, është hotel mjaft i mirë, por masat përmbrojtje nga COVID-19 janë jashtëzakonisht të rrëta. Shumë ide e mirë kjo e Portugalisë me këtë byzulykin që mos tregosh në çdo lokale, çdo hyrje e dalje atë kodin e PCR-s. Ide e bukur kjo. Por jemi të obliguar që të mbajmë maskat në çdo vend ku dalim. Mbrëm arritëm të shëtisim në për disa rrugë të qitetit, është një qitet fantastik, mirë po, sot do të mundohemi edhe të filmojmë diçka dhe për emisionin e nesër me siguri do të kemi risi, pasi sonte reprezentacioni i Maqedonisë së Veriut në orët e pasdites do të ketë preskonferencën zyrtare, do të thënë para ndeshjes së nesërme, ndërsa nga orët 18:30 do të ketë edhe stërvitjen e fundit, stërvitjen e vetme zyrtare në stadiumin Dragao, aty ku edhe do të zhvillohet ndeshja e nesërme, që sipas kohës së Portugalisë fillon në orën 19:45, ndërsa sipas kohës lokale, pra në vendin tonë, ndeshja fillon në orën 20:45 minuta. Do me thonë, me siguri do të ketë edhe transmitim televiziv, edhe do të kenë rast edhe ju, edhe të gjithë ata që intereson për futbolin, ta ndjekim për ndeshje. Me shpresë se do të bëjmë edhe një befasi të radhës, befasi pozitive, të kualifikohemi atje. Do të përmendi vetëm një fjalë, që jo formale të kryetarit të Federatës e Futbolit të Maqedonisë, Muhamet Sedini, i cili me shakata kemi ardhur, po sigurojmë vizën për në Katar 2022. Do me thonë edhe ai u shpre optimist se mund të dalim fituese në këtë ndeshje mjaft të rëndësishme, ndërsa për futbolin e Maqedonisë është ndeshje historike. Po, pa tjetër, pas asaj që ndodhi me Italinë, optimizmi sa vjen e shtohet dhe urojmë që nesër të marrim vizën për në Katar. Shaban Kalobuku gjatë ditës së sotme. Edhe një numër i konsiderueshëm i tifozëve nga Maqedonia, nuk dihet numri i sakt, por pritet të jetë mbi 1000, pasi ka të shumtë tifozë të cilët do të vinë nga vendet e perëndimit ku janë duke punuar dhe me siguri ata kanë më afër se sa të vinë nga Maqedonia. Të shohim, të shpresojmë se numri do të jetë i konsiderueshëm dhe përkrahja të jetë dinjitoze. Para si gjithasht, nuk besoj se do të përsëritet Shkupi, apo që kishte disa raste në Palermo, ku pati edhe ofendime, Maqedonia e pastër, apo sharje ose firje në baza nacionale. Të shpresojmë se janë të vetëmësuar ata tifos, të cilët e shfrytëzojnë këto momente për ata frustracionet e tyre. Të shpresojmë se kësaj radhe nuk do të kemi gjëra të tilla. Shpresojmë mirë, ne të urojmë një ditë të bukur, të mbarë dhe shumë suksese sigurisht të Maqedonisë. Faleminderit që u kyçe këtu në Happy Day. Faleminderit për gjithë uratat, e kuptova për çfarë është urata. Faleminderit. Hajde, kalo bukur, po, dhe dëgjojmë nesër. Edhe unë ju uroj një ditë të mbarë juve, të gjithëve, shtatit në Klan Maqedonisë. Faleminderit shumë, ti e ke atje më interesant se ne kemi një ditë rutinore, kështu që ti shio e dhe sigurisht do lidhemi dhe nesër për të parë edhe gjithë ato risit që na premtove se do na sjellësh në Happy Day. Ditë të mbarë, Shaban.